edicionin qendror i lajmeve këtu në Radio Televizionin Ora News, titujt kryesor. Angela Merkel i kërkon Beogradit normalizimin e marrëdhënieve me Kosovën, prej kësaj pike do të varet procesi integrimit të Serbisë në Bashkimin Evropian. Donald Trump zhvillon takim kok-më-kok me homologun e Tiranës Vladimir Putin, me njerë pas bisedës publikohet lajmi për armë pushimi në Siri. Edi Rama premton se çështja e kanabisit do të marrë fund, duke e cilësuar një histori suksesi. Dritan Demiraj deklaron se nuk ka parcela të mbjella, aksione për mallin e mbetur stok. Lulzim Basha deklaron se i një gabime që ka bërë në mandatin e parë në kryet PD, se Eduard Selami kundër koalicionit PS-PD është në dëm të Shqipërisë. Në frenimin e ekonomisë shqiptare në tremujorin e dytë të këtij viti kanë ndikuar deparat e futura në rrugë informale prej partive politike në fushatën e 25 qershorit. Kancelaria gjermane Angela Merkel i kërkon Serbisë normalizimin e marrëdhënieve me Kosovën. Në mesazhin dërguar Beogradit nënvizohet se kjo pikë ka rëndësi të veçantë në integrimin në Bashkimin Evropian. Forcimi i sundimit të ligjit dhe normalizimi i marrëdhënieve me Kosovën janë kriteret e rëndësishme në përpjekjet për anëtarësimin e Serbisë në Bashkimin Evropian. Deklarata është bërë nga kancelaria gjermane Angela Merkel. Në urimin dërguar kryeministre serbe Ana Brnabić me rastin e marrjes së detyrës zyrtare nga kjo e fundit, Merkel ka vlerësuar se qeveria e Serbisë ndodhet para sfidave të rëndësishme. Deklarata e Merkel vjen në kohën kur Kosova dhe Serbia po përgatiten për një fazë të re bisedimesh. Për këtë qëllim, presidenti i Kosovës Hashim Thaçi dhe homologu i tij serb Aleksandar Vučić u takuan në Bruksel, ku garantuan se do të shënojnë hapa para në të mirë të popujve të tyre dhe do të mbyllin kapitullin e errët të së kaluarës për të hapur një perspektivë të sigurt europiane. Për serbët, vazhdimi i dialogut dhe formimi i bashkësisë komunave me shumicë serbe të njohur si Zajednica është gjëja më e rëndësishme, kurse në Kosovë situata është më e komplikuar. Lidhja demokratike e Kosovës është shprehur kundër zhvillimit të bisedimeve nga presidenti Thaçi dhe ka ftuar opozitën të bashkohet kundër, sa kaq që vetë kryeministra Brnabić edhe para se të merrte detyrën ka deklaruar se me Kosovën duhet bërë një kompromis historik. Presidenti amerikan Donald Trump dhe ai i Rusisë Vladimir Putin kanë zhvilluar një takim dy palësh në ditën e parë të samitit G20, i cili mbahet në Gjermani. Në përfundim të dy palët janë shprehur me nota pozitive dhe theksojnë se bisedat të tilla do të vazhdojnë. Presidenti amerikan Donald Trump dhe ai i Rusisë Vladimir Putin kanë zhvilluar një takim mes tyre në ditën e parë të samitit G20, që po mbahet në Gjermani. Pas bisedës, të dy presidentët janë shfaqur të qetë përpara medias, teksa theksojnë se u radhën dakord që takime të tilla të vijojnë edhe më tej. Me presidentin Putin kemi diskutuar një numër të madh çështjesh, bisedime që shkuan shumë mirë. Takimet të tilla do të vazhdojnë edhe më tej mes të dy vendeve, mjaft gjëra po shkojnë në rrugën e duhur për SBA-n dhe Rusinë dhe për shumë vende të tjera. Por presidenti Rusisë shton se me Trump ka biseduar edhe në telefon, por takimi kok më kok jep rezultate ndryshe. Me presidentin Trump kemi biseduar disa herë me telefon për çështje të një rëndësie të madhe mes të dy vendeve, por një komunikim i tillë nuk është kur i mjaftueshëm. Bisedat ball për ball kanë një tjetër ndikim dhe japin një rezultat pozitiv. Më parë është nënvizuar se mes Trump dhe Putin do të diskutojmë mbi çështjen e Sirisë, Ukrainës, por edhe bashkëpunimit në luftën ndaj terrorizmit. Kryeministri shqiptar garanton se viti 2017 do të jap fund një herë mirë fenomenit kanabisit për t'i vënë kapakun, siç tha ai, këtij fenomenit shëmtuar. Në një takim për strategjinë anti-kanabis në prani edhe të përfaqësuesve të Guardia di Financës, kreu i qeverisë shqiptare garantoi se kjo betejë do të kthehet në një histori suksesi pa kursyer as ata punonjës policie që bashkëpunojnë. Të pamëshirshëm me këdo që shke ligjin dhe luftë të pandërprerë kundër kanabisit për të mbyllur një herë mirë kapakun e këtij fenomeni të shëmtuar. Në takimin me strukturat e policisë si edhe përfaqësuesit e Guardia di Financës, kreu i qeverisë shqiptare tha se zbatimi për pikë të strategjisë anti-kanabis do të rezultojë një histori suksesi në fund të sezonit, duke mos mohuar se ka pasur drejtues policie që kanë bashkëpunuar me kultivuesit. Ajo që ne jemi të vendosur të bëjmë dhe do ta bëjmë patjetër është që ta fshijm përfundimisht njollën që i ka mbetur Shqipërisë nga kjo histori kaq shumë vjeçare. Dhe 2017-ën ta bëjmë vitin e vendosjes së kapakut në këtë histori të shëmtuar. Në mbështetje të realizimit të kësaj strategjie, Guardia di Financa garantoi bashkëpunimin duke rritur orët, por edhe periudhën e monitorimit nga ajri. Quest'anno le ore di volo sono state incrementate. Këtë vit orët e fluturimit do të jenë
pothuajse 30% më shumë kundrejt vitit 2016, duke kaluar nga 105 në 129 orë. Deri më sot janë kryer 16 misione fluturimi për 37 orë telerelevim ajror. Edhe tani që po flasim, avioni jonë është duke kryer një mision ajror në zonë Shkodrës. Kreu i policisë së shtetit Haki Çako garantoi se kjo betejë nuk do të kursej askënd pavarësisht pozicionit. Vetëm të vendosur të ndëshkojmë administrativisht por edhe penalisht këdo që shkel ligjin në zbatim të detyrimeve në këtë prioritet, pavarësisht nga statusi ose pozicioni që mban. Sipas policisë shqiptare, nga 27 fluturime që Guardia di Financa dhe Policia shqiptare kanë kryer që nga 15 maj deri tani janë evidentuar vetëm 7 raste kultivimi me cannabis sativa. Në mars të këtij viti, qeveria shqiptare prezantoi strategjinë anti-cannabis duke premtuar të jap fund këtij fenomeni. Ministri i Punëve të Brendshme Dritan Demiraj ka monitoruar nga ajri zonat problematike në kultivimin e kanabisit, ku nuk është evidentuar asnjë zonë ku kultivohet kanabis. Ministri i Punëve të Brendshme Dritan Demiraj ka zhvilluar një inspektim ajror për të monitoruar gjendjen e kultivimit të lëndëve narkotike cannabis sativa. Në një njoftim të saj, Ministria e Brendshme thotë se gjatë këtij inspektimi që ushtri në të gjithë territorin që kanë qenë problematike gjatë vitit të kaluar, si Tirana, Kërraba, Elbasani, Cerriku, Bregu i Lumit të Vlorës dhe Gjirokastra, nuk është evidentuar asnjë rast e kultivimit të bimëve narkotike. Edhe nga raportimet që Ministri Demiraj ka marrë nga policia e shtetit nuk rezulton të ketë kultivim në masë të kësaj lënde, me përjashtim të rasteve të izoluara që janë evidentuar dhe asgjësuar. Gjithashtu, Ministri Demiraj ka inkurajuar policinë e shtetit të përqëndrohet në evidentimin dhe sekuestrimin e sasive stok të lëndëve narkotike të trashëguara nga viti i kaluar, në mënyrë që trafikimi i tyre jashtë territorit të Republikës së Shqipërisë të minimizohet dhe prandalohet plotësisht. Dritan Demiraj është Ministri i Punëve të Brendshme i propozuar nga Partia Demokratike si pjesë e marrëveshjes së Rama Basha. Para antarësis në qytetin e Lezhës, Laçit, Mirditës, Krujës dhe Fushkrujës, kandidati për kryetarin e Partisë Demokratike Luç Zimbasha ka pranuar përgjegjësitë e tij për humbjen e 25 qershorit. Ai shprehet se kush i kupton gabimet ka edhe vullnetin për t'i rregulluar. E vetmja forcë politike që nuk u angazhua në shitblerje votash është Partia Demokratike, tha Basha, ndërsa premtoi fuqizim të antarësis në vendimarrje dhe bashkim të demokratëve rreth vlerave. Sipas Bashës, në Kavaj 40 vota u blen 100.000 euro. Lulzim Basha zhvilloi takime me demokratët e Lezhës, Kurbinit, Mirditës, Krujës dhe Fushkrujës, ku u ndal në analizën e zgjedhjeve në përgjegjësitë që mban ai për rezultatin dhe mësimet që duhen nxjerrë. Basha theksoi se më 25 qershor triumfoi shitblerje votës dhe Partia Demokratike ishte e vetmja forcë politike që nuk u përlye në këtë krim. E vetmja forcë politike që nuk u angazhua në joshje, shantazhe, terror dhe presion ndaj votuesve është Partia Demokratike. Kemi mësime të çmuara këto zgjedhje. Njëri për tyre është mësimi Kavajës. E para është bashkimi. Në një qytet ku sudonte banda Ervin Roshit, një nga më famkeqet, ku paratu derdhën lumë nga një nga kapot e korrupsionit që është Arben Ametaj, 100.000 euro për 40 vota. Basha tha se është i vetëdijshëm për përgjegjësitë e tij në humbjen e 25 qershorit, por siç u shpreh ai, kush i kupton gabimet ka edhe vullnetin për t'i rregulluar. Duke i siguruar demokratët se ka këtë vullnet të plot, Basha theksoi se është në politikë me dëshirën dhe vullnetin për të ndërtuar një të ardhme më të mirë për të gjithë qytetarët. Një gjë ju a them, gabimet e mia janë gjitha politike. Sepse prej ditës së parë, prej minutës time të parë, asgjë s'e kam bërë për veten time, apo për pushtetin tim apo për karrikën time. Basha garantoi demokratët se një nga objektivat e tij kryesor është fuqizimi i antarësisë për të vazhduar luftën për demokracinë në Shqipëri dhe për të kthyer pushtetin qytetarëve dhe jo një grushti politikanësh. Kandidati për kryetari i Partisë Demokratike Eduard Selami, i ftuar mbrëmë në emisionin Arena të Dritan Hilës, deklaron se është kundër koalicionit PD-PS. Madje i thekson se një koalicion i tillë është në dëm të Shqipërisë. Përballë analistëve Aleksandër Çipa dhe Frok Çupi, Selami thekson se do të fusë në parti kulturën e ideve dhe debateve në forume, si dhe premton se do të rikthej Partisë Demokratike jo vetëm të larguarit, por edhe rininë. Në kulmin e fushatës, për kryetar të Partisë Demokratike, Eduard Selami, rivali i vetëm i Lulzim Bashës për këtë post, shprehet kundër koalicionit midis demokratëve dhe socialistëve. I ftuar në emisionin Arena të gazetarit Dritan Hila në Ora News, Selami ishte i qartë dhe i prerë në këtë kundërshti të hapur, por gjithsesi, ai thekson se do t'ja lë kompetencë Këshillit Kombëtar, pasi do të fus kulturën e ideve dhe jo vendimeve të fshehta në parti. Pika tjetër që mua më shqetëson dhe kam thënë që unë do ta analoj,
nëse ka një koalicion midis Partisë Demokratike, Partisë Socialiste, unë jam absolutisht kundër. Nuk jam për koalicionin, sepse kjo është në dëm, jo vetëm Partisë Demokratike, por është dhe në dëm të Shqipërisë. Është totalisht e panevojshme një koalicion i tillë. Por edhe këtë, do t'ja lë prap kompetencë këshillit kombëtar, të zgjeruar, me të gjithë, me ku janë e kus janë, bile edhe një kuvendi kombëtar, me debate, të futet kultura politike e ideve, të dalin liderët e tjerë, se kështu është bërë shkretirë, se s'ka njëri, se s'të lë njëri diskutoshet, të situash të aftësohesh, se të mësohet, çdo debat njëri u mëson, e të jenë publike këto. Të njëjtin qëndrim ndau edhe për mundësinë e një koalicioni me LSI. Do bëni të aleancë me LSI në opozitë? Pa tjetër që do të koordinojnë veprimet, por unë nuk do të pranoj aleancë për para zgjedhore me ta, sepse për mua është e dhimshme që ne, si forca kryesore politike, qikojmë nga duart LSI-n dhe PS-n dhe që i kanë oreksin ata dhe kjo si frymë. Kjo do të marrë fund. E nëse pas 22 korrikut do t'jeti përzgjedhuri i demokratëve, a i shprehet se do t'i rikthej kësaj force jo vetëm të larguarit, por edhe rinin, e cila tashmë nuk i konsideron më. Do të tentoni të riktheni gjithë larguarit? Po, edhe mendjes publike. Të gjithë ata të rënët nga mendimi ndryshe, që në mënyrë paradoksale nuk krijuam si parti e tillë, po dhe në mënyrë të sinqertë, dhe duke hapur dhe hapësirë. Ne kemi problem të madh tani si Parti Demokratik. Ne jemi larguar edhe nga rinia dhe nga elitë e re. Nuk na shikojnë më ne si alternativë. Dhe për mendimin tim është sepse ne nuk bëjmë politikë, ne kemi vdekur, as institucionet nuk funksionojnë më. Ne atëherë bërim debate me Froku, me tjetrin, në këshillin kombëtar, që debate intelektuale, me ato kufizimin e kohës, po bënim debate, mësonim nga njëri tjetrin. Tani s'ka më. Ish-kryetari i Partisë Demokratike Eduard Selami synon të marrë edhe një herë drejtimin e saj në zgjedhjet e korrikut, por 16 ditë përpara garës. Ai thotë se po hyn në zgjedhje në kushte jo të barabarta. Nuk është e përsosur Partia Demokratike. Edhe gara s'është e përsosur. Dhe unë jam pale dëmtuar në këtë. I kam shprehur dhe shqetësimet e tyre. Por nuk gjykoj që duhet kaluar në ekstremin tjetër për të ndalur garën. Se kush është alternativa? Çfarë do të bërt tjetër? Sepse këto demokracitë e brendshme, ndryshimet e leadershipit në një forcë politike, janë operacione shumë delikate dhe në vendet dhe në partit janë shumë herë më përpara nesh në perëndim. Kur e shikon kryetari që është, si thua, modeli i tij dhe vizioni i tij nuk fiton, se në fund fundi kush është gjykuesi përfundimtar? Është votuesi. Atëherë ai të rriqet. Dhe këtë pikë unë ndaj dhe kam thënë dhe them, Basha me këtë humbje masive duhet të rriqet. Po ja ky se mori këtë vendim. Atëherë çfarë do të bëjmë? Do të shkundim themelet dhe gjithë Partisë Demokratike gjithçkaje? Ai ka hapur një garë e cila nuk është e përsosur, e cila nuk është e barabartë, e cila për mendimin tim mund dhe duhet bëhet shumë herë më mirë, dhe ti ke një rruzitje, o të marrësh pjesë në këtë garë, o të mos marrësh pjesë në këtë garë. E nëse kjo nuk ndodh, zoti Selami premton se do të vazhdoj betejën për demokratizimin e partisë së tij. Ish presidenti i vendit Alfred Mojsiu organizoi një pritje për familjarët e dëshmorit Kujtim Frangu. Ai humbi jetën në vitin 97 në mbrojtje të votës në rrethin e Matit. Mojsiu tha se amaneti për brezat e rinj është se Shqipëria është gjithçka tjetër, ndërsa familjarët e dëshmorit kërkuan vëmendjen e shtetit për të qenë më pranë familjeve me status të veçantë. Me rasin e 20 vjetorit të ndarjes nga jeta të Kujtim Frangut, ish presidenti i Republikës Alfred Mojsiu priti në zyrën e tij familjarit e komisionerit të Demokrat, i cili u vra në vitin 97 në mbrojtje të votës në fshatin Lisë të rrethit Mat. Në një atmosferë të ngrohtë miqësore, presidenti shprehu konsideratën e tij duke thënë se figurat të tillat, të cilat për të mbrojtur idealet nuk kushtojnë as jetën, janë shembull për të gjithë brezat. Dhe kur nuk e kushton jetën për të mbrojtur idealet lartë sikur është energia e votës që është kryesore për çdo popull, për çdo kom, sigurisht një stil jo ndërkujtuar dhe respektuar, po duhet si dhe në kujtesën e një njerëzve se janë shembull tyre për edukimin e brezëve që vijnë. Erkin, më të mëtë për ju, ish president dhe si familje historike për komin shqiptarë. Në fund të takimit ish presidenti dha edhe një mesazh për politikën dhe brezin e ri, duke quajtur atë si një formë amaneti, se nuk mund të vihet asgjë mbi Shqipërinë dhe interesat e vendit. Familjarët falënderuan ish presidentin Mojsiu për kontributin e tij në nderim të figurës së dëshmorit Kujtim Frangu, ndërkohë që shprehen edhe një herë mirënjohjen për vlerësimin e dhënë për meritat veçanta civile dhe ministrin e Brendshme, cila nderoi me titullin dëshmoria Deut.
thirrjes së kryeministrit për të sugjeruar se çfarë duhet të përmirësojë qeveria këtë mandat, në faqen e Facebookut të Edi Ramës janë përgjigjur mira komentues. Pasi stafi i tij ka lexuar me vëmendje, kryeministri Rama publikoi dhe raportin me çështjet më të rëndësishme që qytetarët kanë shfaqur interes, ku tre më kryesore janë drejtësia, administrata dhe arsimi. Pas thirrjes ndaj qytetarëve që të propozojnë atë që duhet të përmirësojë qeveria, kryeministri Edi Rama publikoi në faqen e tij të Facebookut atë që kanë raportuar qytetarët. Nga raporti i faqes së Facebookut të kryeministrit Rama, rezulton se tre çështjet më të ndjeshme janë pikërisht ato që ishin edhe thelbi i fushatës së kryeministrit: drejtësia me 1105 komentues, të cilët inkurajojnë dhe kërkojnë të ecet më shpejt me reformën, si një premisë kyçe që shtron rrugën për zgjidhjen e shumë çështjeve të tjera, që nga lufta kundër korrupsionit tek rritja e investimeve të huaja. Administrata ku 973 komentues kërkojnë reformimin e thellë të administratës, duke e ulur pritshmërinë edhe deri tek mirësjellja dhe ofrimi i informacionit të saktë. Sugjerimet e qytetarëve përfshin depolitizimin, punësimin e profesionistëve përmes meritës, qendërzimin e shërbimeve dhe digitalizimin. Dhe arsimi, ku 805 komentues kërkojnë më shumë cilësi të mësimdhënies, aftësi të mësuesve dhe mënyrën e punësimit të tyre. Një sugjerim interesant për kryeministrin ishte që përveç testimit të dijeve të mësuesve, të bëhet krahasimi i rezultateve të punës së tyre tek nxënësit dhe vendosja e pagës në varësi të këtyre rezultateve. Të treja këto çështje në profilin e kryeministrit janë përmendur 4900 herë, ndërsa nëse do i shtojmë edhe dy çështjet e tjera kryesore, bujësia dhe shëndetësia, numri i komenteve shkon në 5237. Gjithsej, kryeministri ka përcaktuar 10 prioritete ku listës i shtohen edhe punësimi, rilindja urbane, shteti, ekonomia dhe turizmi. Një avion që udhëtonte nga qyteti Anconas në Itali drejt Tiranës ka pësuar defekt më njëherë pas nisjes, duke shkaktuar frikë dhe panik tek pasagjerët. Rreth orës së 11 paraditës së sotme, avioni sapo nisur nga aeroporti Falconara i Anconas me 68 pasagjerë ka pësuar një defekt për shkak të një qarku të shkurtër elektrik, i cili ka lëshuar tym në kabinën e pilotimit. Në atë moment, mjeti po fluturonte mbi territorin e portit Sant Epidolio dhe porti është rikthyer piloti duke bërë një ulje të detyruar në aeroportin e Falconarës. Menjëherë ka ndërryrë forcat e zjarfikses e aeroportit që kanë shuar vatrën e tymit. Mediat italiane shkruajnë se gjithçka është zgjidhur në pak minuta, por sigurisht që në raste të tilla frika dhe paniku është e natyrshme. Pasagjerët dhe personeli janë në gjendje të mirë shëndetësore në pritje për të udhëtuar sërish drejt kryeqytetit. Dëshmitarët në vendin e ngjarjes thonë se avioni përket kompanisë Ernest Fly, e cila operon bashkë me Blue Panorama. Në një kohë kur Banka e Shqipërisë vren nga dalësim të rritjes ekonomike në tre muajt e fundit, jo vetëm fushata, por edhe klima e përgjithshme e biznesit në Shqipëri janë arsye të renditura nga ekspertët e ekonomisë si faktor ndikues. Eksperti Zef Preçi shprehet se pezullimi i prokurimeve publike do të frenojë më tej rritjen ekonomike dhe bllokojë sipërmarrjet që ofrojnë shërbime përmes kësaj skeme, ndërsa rihapja e tenderimit në vjesht do të shoqërohet me shpenzime pa efektivitet. Nga dalësimi i rritjes ekonomike në tre mujojnë e 2 të 2017-ës për ekspertin ekonomik Zef Preçi për post ndikimit nga fushata elektorale, reflekton klimën e përgjithshme të biznesit në Shqipëri, për të cilin flet qartë edhe raporti i fundit të Departamentit Amerikan të Shtetit. Situata parazgjedhore, ndryshimi nga situatat e tjera, është karakterizuar nga dy tendenca kundërthënëse. Së pari, i ka munguar regresia, pra ka qenë një fushat, një lloj detante, një fushat paqësore, që në thelb nuk mendoj se ka ndikuar as shumë tek bizneset e investitorëve. Është një fakt i njohur që para me origjinë formale, me origjinë informale, por edhe kriminale, janë përdorur në fushatë. Gjë që është shprehur si në sasinë serioze të parave të tërhequr nga bankat 6 muajin e parë, rreth 150 milionë euro, ashtu edhe në faktin që kursi i këmbimit monedës tonë kombëtare gjatë kësaj periudhe ka njohur një zhvillim pa precedent. Pezullimi i prokurimeve publike për tre apo më shumë muaj në vijim, sipas Preçit, do të frenojë më tej rritjen ekonomike dhe bllokojë punën e sipërmarrjeve që ofrojnë shërbime përmes tenderimit. Sistemi i prokurimit luaj një rol shumë të rëndësishëm përmes një efekti kaskad, një zinxhir të bizneseve të lidhura me ofrimin e mallrave dhe shërbimeve, çka pritet ta frenojë më tej rritjen ekonomike për vitin 2017. Dikun mes tetorit dhe fillim tetorit do të vazhdojë procesi i prokurimit, çka nuk mund mos shoqërohet me
ineficiencë të përdorimit, me paracaktim të fituzve, me përdorim mekanizmeve se qanë në llogaritë ekstra buxhetore e tjerë, për të bërë shpenzimin e parave pa menduar shumë për efektivitetin e tyre. Vendimi për pezullimin e prokurimeve publike konsiderohet nga ekspertët ekonomisë si antikushtetuese, pasi qeveria i ka të gjitha instrumentet për të vijuar në kushte normale tenderimet për shërbime, ndërsa me risk për shpenzime jo efektive shihet rihapja e tenderave në shtator-tetor. Pushuesit e huaj duket se nuk janë më të rastësishëm në bregdetin e Durrësit. Pjesa më e madhe e hoteleve të vijës bregdetare nga ura e Dajlanit deri në Malin e Robit janë mbushur ose presin të mbushen nga prenotimet me turistë që vijnë nga vendet skandinave dhe ato të Europës lindore. Veturistët pohojnë se Shqipëria është një vend i bukur dhe me çmime të lira. Durrësi dyndet nga pushuesit e huaj kryesisht nga vendet skandinave dhe ato të Europës lindore. Pjesa dërmuese e hoteleve të ngritura për gjatë vijës bregdetare nga ura e Dajlanit deri në Malin e Robit janë të prenotuara nga pushues të huaj, të cilët mbërrin me anë të agjensive turistike, por dhe me prenotime familjare personale. Menaxheri njërit prej këtyre hoteleve, Leonard Kadrimi, konfirmon fluksin, ndërsa thot se pushuesit janë shumë të kënaqur me atë çka ofron bregdeti, por interesohen dhe për vlerat historiko-kulturore të qytetit të Durrësit. Kemi më shumë prurje turistësh nga Europa lindore, kryesisht nga vendet e Polonisë, Norvegjisë, Slovakisë, por dhe nga Rusia, por sigurisht nuk mungojnë dhe fshinjet tanë, Greqi, Itali, apo Ballkani, që është Serbia, apo Maqedonia dhe Mali i Zi. Jemi të kënaqur, besoj se një fillim i mbar për të parë dhe muajin ngushtë pasaj të çdo ecë. Vetë pushuesit shprehen për mikrofonin e Ora News se po kalojnë momente të këndshme në bregdetin e Durrësit. My name is Marina, I come from Norway. Unë jam Marina dhe jam nga Norvegjia. Këto pushime verore vendosim të vim në Shqipëri pasi na u duk interesante. Nuk është emri i parë që të shkon në mendje kur zgjedh pushimet, por Shqipëria është mjaft afër. Kemi zgjedhur mirë pasi është vërtet shumë këndshëm. Temperaturat janë jo më shumë se 30 gradë, plazhet janë të mira, njerëzit e sjellshëm dhe mikpritës. Nuk janë vetëm plazhet, është edhe Durrësi, një qytet ku mund të eksplorosh. Plazhi është prioriteti ynë, pasi edhe vendet historike na e plotësojnë të eksperiencë. And I'm from Norway. Unë jam nga Norvegjia, jam me pushime me të dashurën time, udhëtoj me makinë. Në Shqipëri është hera e parë, kemi ardhur në Durrës 3 ditë më parë dhe deri tani kam përshtypje të mira nga plazhi, nga deti. Akomodimi në hotel është këndshëm dhe stafi është shumë i sjellshëm. E pëlqyem shumë qytetin dhe është shumë pranë. Ushqimin e pëlqejmë shumë dhe çmimet janë vërtet të lira. Krahas pushuesve nga vendet e Europës lindore dhe Skandinavia, të shumtë janë dhe pushuesit nga Italia, të cilët e konsiderojnë Shqipërinë si një mundësi shumë të mirë për të kaluar pushimet. Këtë verë erdhëm të provojmë Durrësin, çfarë mund të gjejmë nga gjërat natyrale të këtij plazhi. Jemi vërtet të kënaqur si për sa i takon detit, plazhit ashtu edhe ushqimit, pasi këtu hahet shumë mirë, për më shumë që çmimet janë vërtet shumë të lira. Nga kjo eksperiencë mendoj se do të kthehemi sërish në Shqipëri. Durrësi këtë vit është kthyer në destinacion për turistët e huaj edhe përmes kroçerave. Këta turistë konsiderohen pushues ditor dhe janë shumë të interesuar të vizitojnë vlerat historiko-kulturore të qytetit e kryesisht objektet historike. Çmimi i dy fish më i lartë se përvendasit në parkun antik të Butrintit ka zbrapsur turistët e huaj të cilët thonë se edhe janë sorollatur nga punonjësit që u kanë thënë vlera të ndryshme. Një grup turistësh grek shprehen të revoltuar, ndërsa drejtori i parkut të Butrintit, Gjergj Mano, sqaron se problemi qëndron, por çmimi biletave është vendosur që në vitin 2012 me vendim të Ministrit të Kulturës. Çmimet për të vizituar parkun antik të Butrintit kanë shqetësuar vizitorët e huaj, të cilët thonë se duhet paguajnë 700 lekë dy fish në krahasim me vendasit. Por përveç kësaj, një grup turistësh grek ankohen për praktika të dyshimta ndërsa kërkojnë të hyjnë në park. Imaste ena grup apo Athina. Jemi një grup nga Athina dhe kemi bërë 11 ditë udhëtim nga Kroacia, Mali i Zi deri këtu në Shqipëri ku kemi qëndruar 4 netë në Kruj, Tiranë, Fier dhe Gjirokastër. Kemi kaluar shumë mirë. Shohim që Shqipëria ka ndryshuar dhe është zhvilluar dhe ne kjo na gëzon. Kemi ardhur në Butrint për ta vizituar dhe punonjësit na thonë që duhen 300 lekë të reja për person. Ne nuk kemi lekë, por kemi euro dhe më shkruan 5.5 euro në këmbim të 300 lekëve. I them që kjo nuk është në rregull dhe më po të doni futuni në mos dilni jashtë dhe jemi mërzitur ditën e fundit. Këtu të gjithë njerëzit janë moshe tretë që rrinë në vapë.
Unë pagova 4 euro, më than 5 euro në fillim, pastaj 4 euro. Në fillim na tha ai biletave që kushton 300 lek, ne i tham në euro, më tha fillimisht 5 euro dhe pastaj e uli në 4 euro. Shoqëruesi i grupit Gjena Petro konfirmon problemet me çmimet. Në qoftë se vendi jon do që të tërheq turista, nuk duhet të bëj këto gjëra, dallime të tilla. Drejtori Parkut Antik të Butrintit Gjergj Mano thotë se është informuar për problemin nga punonjësit. Sqarimi është bërë qytetarëve të interesuar, të cilët disa prej tyre zgjodhen që mos ta vizitojnë Parkun Kombëtar Butrintit, nisur nga çmimi i biletës. Në fakt ky është një problem i vjetër, të cilin ne kemi raportuar edhe në Ministrinë e Kulturës dhe mendoj se është një grup puni i cili po i merr në shqyrtim biletën e hyrjes jo vetëm në Parkun Kombëtar Butrintit, por edhe në sitet dhe në muzeet e tjera në Republikën e Shqipërisë. Parku Antik i Butrintit vizitohet nga rreth 160.000 turistë. Biletat elektronike janë inauguruar më 12 korrik 2012 nga ish ambasadori amerikan Arvizo, ndërsa vlera e tyre u miratua nga ministri i Kulturës së kohës Ferdinand Xhaferri. Përmbyllet faza e dytë e faljes fiskale, ku drejtoria e përgjithshme e tatimeve bën me dije se janë falur automatikisht gjobat për mos deklarim në kohë për 111.356 subjekte me status aktiv dhe pasiv. Drejtoria e tatimeve kërkon nga tatim paguesi të njihen me ligjin për falje dhe të respektojnë afatet për të përfituar. Mbyllet faza e parë e procesit të fshirjes së detyrimeve për mos deklarim në afat. Drejtoria e përgjithshme e tatimeve bën me dije se nga fshirja automatike e këtyre deklaratave të cilat duhet të dorëzoheshin deri në 30 qershor, kanë përfituar 6.309 tatim pagues. Në total janë 111.356 subjekte me status pasiv dhe aktiv, që kanë përfituar nga fshirja automatike e gjobave për mos deklarim në kohë. Të gjithë këta tatim pagues do të gjejnë në llogaritë e tyre elektronike njoftimin për katës të fshirjes së gjobave. Llojet e dënimeve që janë fshirë nga sistemi elektronik të vonuar janë: listë pagesa e TAP, deklarata e TVSH-s, deklarata për destinimin e fitimit, deklarata për tatim fitimin dhe taksat kombëtare. Procesi i fshirjes do të vijojë edhe me hapat e tjerë të saj me çdo zë që parashikon ligji i faljes fiskale. Por drejtoria e përgjithshme e tatimeve kërkon nga tatim paguesit të konsultohen me ligjin në fjalë, lidhur me detyrimet që përjashton falja dhe të bëhen pjesë e procesit për të cilin kanë afat deri në dhjetor 2017.